Jürgen Habermas, njëri prej intelektualëve kryesor të integrimit evropian, ka sulmuar ashpër qasjen e Angela Merkel ndaj krizës në Greqi. Në një intervistë për të përditshme britanike The Guardian, filozofi dhe sociologu gjerman akuzoi kancelaren se ka humbur në kumar përpjekjet e gjeneratave të kaluara për rindërtimin e reputacionit të Gjermanisë pas lufte me pozicionimin e fortë ndaj Greqisë. Habermas thotë se duke kërcënuar Greqinë me përjashtim nga eurozona gjatë procesit të negociatave, Gjermania paturpësisht e ka treguar veten si disiplinuesja kryesore, kurse për herë të parë haptas ka shfaqur pretendimin për hegemoninë gjermane në Europë. Duke folur për marrëveshjen e borxhit, filozofi dhe sociologu thotë se kancelaria kreu një akt hakmarrje ndaj qeverisë së majtë Alexis Tsipras. Habermas thekson se Europa ndodhet në një gratsk politike, pa një politikë të përbashkët financiare dhe ekonomike. Ekonomitë kombëtare të vendeve anëtare pseudo-sovrane do të vijojnë të përçarë në termat e produktivitetit, thot ai. Asnjë bashkësi politike nuk mund të përballojë një tension të tillë në terma afatgjatë, përfundon filozofi gjerman. Ndërkohë në një video e cila po bën gjirën e botës, shfaqet ish-ministri italian Renato Brunetta gjatë një takimi të Forca Italia me europarlamentaren Elisabetta Gardini. Brunetta, që flet me mikrofon të hapur, gjatë bisedës shpreh se kancelaria gjermane Angela Merkel duhet vrarë. Ku do e vrisim Merkelin? Nuk duam ta vrasim Merkelin. Un po. Do ta vrasësh vërtet? Brunetta tund kokën në shenjë pohimi, por Gardini më shumë se me Merkel, inatin e ka me ministrin e financave të Gjermanisë, Wolfgang Schäuble.